إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد الله استندروار الله سبحانه وتعالى صدنا قرآن وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك جذكة الرفيمة جذكة جارية نتي الرفيم تترغم تي أو محمد صلى الله عليه وسلم të tregojmë për pejgamberët të cilët ishin para teje, vetëm se me ta forcuar zemrën tënde. Rrëfimet që i ka pru Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, nuk janë që vetëm të kalojmë kohën, apo që të kënaqemi duke lexuar një ngjarje, një ndodhi e cila ka ndodhur shumë më herët, të cilët nuk e kena mrinë, asë si kanë po njerëzit, por e ka lajmrua Allahu subhanahu wa ta'ala, për nga merin alai salatu wa salam, për ato popuj, për ato ndjarje, të cilët kanë ndodhë ma herët. Nuk janë asë gjatë jetër, vetëm se me ta forcuar zamran, tënde, o Muhammed sallallahu alaihi wa salam. Lezër, dhe të flasmi për një ngjarje të shkurt, e cila në ka rrëfej Allahun subhanahu wa ta'ala në Kur'an. Ngjarje të e cilët i cek Allahun në Kur'an, janë që ne të marëm mësim, janë që ne të largohemi prej dukurive negative, dhe ata të cilët janë të mira të ecmi pas urnekit dhe modelit të mirë. Në këtë ngjarje që dhe të tregojmë, dhe të cekim në realitet në pika të shkurta, ashtë që ju jep vëretje njerëzive që të largohen nga çdo e keqe. Në këtë ngjarje ashtë që të tregon që të largohesh prej disa smujeve të cilat janë shkatruese, janë që të dëmtojnë zamrën tënde dhe të bajnë që shpërblimi jot të zhduket atë ditë kur dalsh para Allahut subhanahu wa ta'ala. Ky rrëfim tregon se njerëzive të mirë ju pranohen lutjet. Ky rrëfim tregon se njerëzit e mirë anë që ju pranon Allahu ibadetin e tyre. Ky tregim anë që largon mërzien prej zamrave të cilëve jësh bon pa drejtësi, të tregonë se një dit dhe dalsh para Allahun subhanahu wa ta'ala dhe dhe t'japish logari. Kë është një ngjarje që i bën njerëzit të largojnë dorën e ti dhe i krimit, që mës të bëjnë krim në si përfaqën e tonkës për shkak se dhe t'japish logari para Allahut subhana wa ta'ala. Ki rëfim në tregon që ne mos të bëhemi shkak dhe sebep që të lom një vepër të keqe, rjedhse, e cila dhe të shkon dhe dhe të marrë ishti dënim dhe dhe të fishohet shumë për shkak se ti e a i pari
i cili e ke bo këtë krim. O lezër, Allahun subhanahu wa ta'ala në të regon në Kur'an për dy bit e Ademit alayhi salatu wa salam. Allahun subhanahu wa ta'ala i dretod Muhammedit alayhi salatu wa salam dhe i thot, o Muhammed sallallahu alayhi wa salam, lezoja të regoju për njarjen e vërtjet të dy djemve të Ademit alayhi salatu wa salam. Dy bive të Ademit alayhi salatu wa salam. Qka me në rrëfe? Thot kur këto të dy kanë afruan nga një kurban të bëjnë kurban për Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot dhe njoni prej tyre i pranohet kurbani, tjetrit nuk i pranohet. Prej ga e dim nëse Allahun ka pranuar kurbanin ton apo jo? Prej nga e dim në a ka pranu Allahun sadakan ton apo jo? Lezër, para ardhës e pejgamberit alayhi salatu wassalam, a shkon që sadakaja, a dhe plaçka e luftës, qka mlidhet, është të bu me një vend, pastaj nga ardhë zjarën nga qielli, dhe ka djek, atë plaçkën e luftës. Allah subhanahu wa ta'ala, në tregon për dy bita ademit, që kanë afruar nga një kurban, ju ka pranuar njonit e tjetrit që ka pranuar. Ju ka pranuar njonit, tjetrit që ka pranuar. Këtu o lezër të ndërshëm, se kurbani ulemon kanë folë këtë qështje, por ne nuk do të ndalmi khilafin e ulemonve, se për shka është bo ki kurban, a kanë pasë në zonë ka me zveti, apo vetëm se kanë dash me bo një kurban një shpërblim me marë, ka mahabet mes djetarve. Me rëndësi është se Allahun subhanahu wa ta'ala prej njonit e pranon kurbanin prej tjetrit se pranon. E këtu Allah e zërë të ndërshëm, vlaj ti prej babe dhe prej nane, kur e shë që kurbani ti nuk pranohat, i dretod me një fjalë shumë të madhe dhe i thot, la aktu lennak, ka me të vrajt. Subhanallah. Sa e çuditshme është mendja e njeriut dhe zemra e njeriut. Përse i thot, la aktu lennak, ka me të vrajt. Pse nuk ndal me meditu dhe me kujtu dhe me thonë, pse Allahu e pranoj kurbanin e vllavit tim, nuk e pranoj timin. Ku është defeja këti? Ku është problemi? Por si zakon njerëzit, kur ndodhin gabimet, çdo herë tentojnë dhe hulumtojnë që gabimin të gjenje të vloj vetë, jo të vetja ti. E hulumtojnë me vite edhe në fund, prap dhe vloj ti gabim, andoshta gabimi është taj. Se çdo herë kërkojmë gabimin të tjetrët, nuk e kërkojmë të vetja jonë. A ka mundësi që ti je ai shkaktari i gabimit që është të ndodhë? Për këtë arsye po, fjala e popullit që thot, faj çdo herë jetë jetim. S'jetë jetim, po s'dojna me pranu e fajn. S'dojna me pranu fajn. S'dojna që ne unë të dalë të thëmë më bën halal se unë kesh gabim. Unë e shpejtova. Unë e nëzitova. Unë e s'dita të managjoj. Unë e s'dita të hartoj mirë. E në këse në rasta, njeriu duhet të ndalet dhe të shikon se pse Allahun subhanahu wa ta'ala pranojnë prej vllajt të ti edhe nuk pranojnë prej këti. Me qëfar guximi me marë dhe mi thonë vllavit të vetë dhe të vraj. Me qëfar guximi ne imshelmi dyrt dhe kapegjikët vla me vla. Me qëfar arsye ti hidhrosh për vllavin tënd? Me qëfar arsye ti hidhrosh me prindrit tuj? Me qëfar arsye hidhrosh me vllazrit tuj në din? Qka është arsia? A jemi ndalë në herë të hulumtojmë dhe të shikojmë mës është fajnë të ne? Për këtë arsye, duhet që ne të ndalëmi
të meditojmë nga navjen të lashet. Pre kësaj ndjarja, që Allahu subhanahu wa ta'ala ka të reguar që Allahu pranon veprat e mira prej njerëzive të mirë, prej bamirzve. Allahu subhanahu wa ta'ala pranon veprat e të devotshmive. Allahu pranon veprat e të devotshmive. E tash kur nëse nuk na pranohet një vepre jon, apo dështojmë në veprat tona, duhet të ndalmi a jemi në këtë kategori e njerëzive të mirë, apo jo. Pse dështojmë? Pse me marë guxim me u kursnu vllavit tant? Pse se Allahu s'ta ka pranu veprën tënde? Ku është ki problem? Përse me vepruar në këtë hap? Vëllezër, në tregon se këtu është smuja e cila ka poseduar në zamrën, është gjelozia, është inati, është zilia. Kjo është që e ka shti që të ngrene dorën dhe i vlajnë të ti, që të avraje vlajnë e vetë dhe të regjistrohet terin dytën e kiametit më katët që të të bëhen të vrasjes. Allah i në rujtë. Se kjo smuja është smuje rrezikshme. Kjo smuje, nëse e kaplon zamrën, nëse e zurpon zamrën, ruin në zënë, shumë pasoja të rrezikshme ka mbrapa. Kjo smuje mund të ashti njeriun të bën padrejtësi. Kjo smuje mund të ashti njeriun që të flasin në autoritetin e njerëzive. Kjo smuje mund të ashti njerëzit të prjekin derin e njerëzive. Kjo smuje mund të shtin njerëzit të gënjejnë që të iftira vetëm se don e veta të shkojnë në vend. Kjo smuje mund të shtin njerion të refuzon dhe të mohon atë të vërtetën që është. Kjo smuje mund të shtije që të derë dhe të gjaku i njeriut pa fajnë. Kjo smuje rrujnë në Zot mund të shtije dhe në kufër e lëndinin Allahut subhanahu wa ta'ala. Pse? Për shkak mendje madhësis, për shkak gjelozis, hasedi që egziston në zemër. Allah i në rujtë. Allah subhanahu wa ta'ala në tregon për iblisin e malkuar që gjelozia e ti ndaj Ademit, babës të njerëzimit, alayhi salam, ka gjelozuar dhe ai nuk i ka zbatu urdhrin Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala në tregon në Kur'an dhe thot, a as gjudu liman khalak të tina, dhe t'i bje në sejgjde on, ati të cilit e kryove prej baltës, prej loqit, ana khajru minho, unë jam maj mirë saj, se unë jam i kryuar prej zjarit. Shikoni o Lazar, gjelozia e ka shti iblisin, që ka pas daj Ademit a.s., dhe ka thonë, ti bi unë në sesh dhe anë ti i cilë në kryove prej balta, unë jam më i mirë. Allah i në rritë. Kja është gjelozia. Allah subhanahu wa ta'ala, këtë rëfim, që të cekën në fillim, në tregonë se biri Ademit ka vra vlajnë e vend për shkak gjelozis. Pse me ja pranu Allahu këti, mësë me më pranu mu? Kja është smuja rrezikshme. Gjelozia e vëllezrive të Jusufit a.s. i ka shti që vllajnë e tyre të alargojnë prej prindve dhe të gjujnë në pusë në bunar. Gjelozia, para me ndohë ku të shti. Vllajnë me marë me gjujtë në pusë, me ndajtë prej prindve, vëllaj gjojnë e madhe. Kjo është bëjgi punë madhe. Por gjelozia të arrinë në ketë. Nuk është rastësisht që kanë ardhur ajetët dhe hadithet që të largojnë kësaj smuje dhe të kujdesni se është smuje e zemrës. Nuk mund ta zbulon as teknologjia, po as mjeku, as hoxha, ti e din çka ke në zemrën tënde. Duhet çdo herë të shikosh se a e xhelozon dikant ajo. E kjo lind o Lazar. Se në herë ruina Zot njëri mund me xhelozu dikant pse është më i bukur se ai. Mundët në herë njëri me gjëruzu njëri, më pëse është majditur se aj.
Mund me gjëlozu në herë njëriu pse e ka zonin ma të bukur se ajnë. Mund me gjëlozu njëriu ndaj dikuj pse është ma i zgjuat se ajnë. Mund të me gjëlozu pse është ma i aftësi ka ma shumë se ajnë. Mund me gjëlozu ndaj pasuristi. E kështu me radhë. Kjo është muje që egzistojnë. Kjo është mundë që ndodhin. Për ndoshta ne në fillim se vërejmë, pasta e jo rritët gradualisht të risabrinë në nivel të lartë. Allah i në rritë. Kurejshët e gjëluzua në lazër të ndërshëm, Muhammedin a.s. dhe përket muhuan, sa ato doshën të jenë të parët. Allah subhanahu wa ta'ala në tregonë për poplin e Firaunit që gjëluzuan Musajnë a.s. për pejgamberllëk dhe Harunin. Allah subhanahu wa ta'ala në tregonë, thotë, a nu'minu li besharejni, mithlina, wa kaumu huma lëna abidun, ne thot do t'ju besojmë dy njerëzive, të cilët janë si kur ne dhe poplu i tyre janë që na adhuroj neve, na nështron neve, që është atyre me ju besu? Shiko? Allahu i ka dhon aftësi, Allahu i ka dhon autoritet, Allahu i ka dhon bereqet, që ki ti prea saj? Përse gjelozon? Edhe pse është si ti, edhe pse ka dysi, edhe pse ka dikam, edhe pse ka dy vesh, mora Allah e ka ngrit, Allah e ka pasuru, Allah e ka zbukuru, Allah e ka dhënë sukses, ti shka pëdan, pse ti nuk e i knaqur, pse nuk nështrohësh, pse nuk mërë të shikosh zamran, ku është defekti? Allah subhanahu wa ta'ala ka të reguar për qifutët edhe krishterët që ato prej gjelozis që e kanë, ndaj islamit, ndaj muslimanve, Allah në rëfën në Kur'an dhe thot, uad dhe këthiru min ehlil kitabi, loja rudduna këmin ba'di imanikum kuffaran, hasadan min indi anfusihim. Allah në të regon, lakmia dëshira i thtarve të librit, që ashtë, që ato dëshirojnë që juve t'ju këthejnë prej fejës islame, që ta lini fejën Allahut, që të boni murteda, pse? Përshka është gjelozis që e kanë dhe islamit, përshka të gjelozon se ti e musliman, të gjelozon se ti lexon Kur'an, të gjelozon se ti bjen sejsh dhe Allahut, të gjelozon se ti falë 5 kot namaz, të gjelozon se ti e bzeqat, të gjelozon se ti e rumë derin e një motrës, edhe pëse se ki prej babës dhe prej nanës, gjelozon se ti e ullë shikimin kur të kalon një grue muslimane, gjelozon se ti i del në krav lavit tënë kur të ashor që ka nevoj për ndim, gjelozon se këtë nuk e gjenë vetëm se në islam. Ato pëse për kësaj, gjelozojnë dhe nuk e pranojnë, dhe dëshirojnë gjdo mënyrë dhe formë përdorin, që ti të largosh prej dinit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjelozia është rëzikshme dhe kemi me dhonë logari për Allahut subhanahu wa ta'ala. Njeri u cili gjelozan për një mirësi që e ka dhonë Allahut dikujt, pa marë parasi qëfar do mirësie që e ka, dyje se kë rëzikuar imanin tëndë, kë rëzikuar besimin tëndë, për shkak se atë bukuri, atë mirësi të shkurt, me thonë që ja ka dhuru Allahut dikujt për njerëzive, aja është saktimi Allahut. E ti kur nuk jenë pajtim me ta, do të ti kundërshton kaderin dhe caktimin Allahut. Shikoni këmërin rëziku? Allahu subhanahu wa ta'ala thot, inna kulle shenë khalaknahu bi qader. Ne thot gjdësën kina kryuar me mas, me caktim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot Allahu i ka shkruajt me kadir, caktimet o vllazë të ndershëm të krijesave para se me kriju toka dhe qielli 50.000 vite më herët. E ti nuk jem pajtim me atë që ka dhënë Allahu? Kush je ti? Kush t'a dha këtë aftësi? Kush t'a dha këtë mirësi? Kush na dha këtë gjithë këto begati? Allahu subhanahu wa ta'ala. E përse të gjelëzojmë? Lazar, duhet si cili prej nash të ndalët, të shikon zamrën e ti, të hullumton në zamrën e ti, mos ka në eloj kësë smuje, rrujnë a Zot, në humbën veprat e mira, mundohemi nga ona tjetër se bëjmë diçka, sakrifikojmë diçka, kurse nga ona tjetër në shihen
veprat e mira. Lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah të na i pasron zemrë tona. Lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah mështë të len këtë lojt të smujës as pak vend mështë të len në zemrë tona. Inë alhamdulillahi në ahmaduhu wa nëstainu wa nëstaghfiru. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sejjati amalina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله عزر نيريو تشي جلزون داي فلازري فتاتي داي بسيمتار واش رزيك سبسيمتار الله عزر Allah subhanahu wa ta'ala na ka të reguar në Kur'an se jo besimtart i gjelozojnë besimtart kur t'i kapë në e mirë. Kur t'a shonë se muslimant ka në fitore, në e mirësi, në e bereqet, shonë që gjamija t'jën të mbush, ato këtësohet zamra e tyre. Kur t'a shonë që muslimantve ju ndodhë në e fatkeci, në e vërshim, në e sen, ato këtë knoqen, ha? Që e belajat këtë të muslimant shkuën. Knoqen ato. E ti nëse knoqesh për vllavin tant, kur t'i ndodhë një sprovë, edhe mbërzit është kur t'i vjen një i mirë, dije se ju përngan atyre, Allah i në arrujtë. Kushtu Allah në ka të reguar, se ata janë që gjelozojnë. Pastaj Allah zar, besimtari, nëse gjelozon, nëse ka këtë smujën zemër, kur s'bot rahat? Zdo herë është një siklet, zdo herë është në stres, zdo herë e shikon një, në bënja Allah, zdo herë e shikon një rion prej kaki, siki, Adhe, as gjumin se në ban rahat duke ja pas gajlën vlavit vetë. Jo, Allah, ti esh razi me qëtë caktim që ta ka caktu Allah subhanu e tala. Ti shikojsh punë tuja, do t'jesh i rahatëshëm në shpirtin tante dhe në zemrën tante. Pastaj njeriu, kur e shet dikan dhe gjelëzon në i vla, ndoshta në i begati, në i mirësi që ja ka dhonë Allah subhanu e tala, mirësi e Allahut, por ndoshta e ka një sprovë që ti nuk e dinë. Dhe ti lakmon natë, do në bela vetës të ndë? Do në që të sprovosh edhe ti? Jo, Allah vjem. Për këtë që shiknoqër me atë që ta ka botë, ta ka caktua Allah o ti dhe vlavit tanë. Për kundra zi, t'ja zgatish dorën vlavit tanë që të jesh prej të mirve. Thash që rëziku ashtë të gjelozia. Për këtë arsi, ka thonë le akëtu lenë, këtë dë vrasë. Vlaj vetë tha, ajde që e gjikësin, ajde bujron. Njeve me në thonë dikush dë vrasë. Sa qaje nona ime, në qaje nona ati, ja po, fjole e poplit. Në kështu e kemi, ja po. Ajde në të pravoje cilë e ma. Nëse ti e zgat dorën me mësulmu mu, unë nuk e zgati. Jo se jam i dopt, jo se s'kam aftësi, jo se nuk di me mbrojt vetën time. Por Allah pranon prej të mirve. Nuk dua unë të jemi pari që dirë dhe gjaku si përfaqën e tokës. Nuk dua në që të jenë sebep. O lezër, kështu jenë njërzit e mirë. Njërzit e mirë ja kujtojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Njëru i mirë kur të ndodhe në musibet, në fatkeci, ja kujtojnë Allahun. Pse kur t'ja kujtojsh Allahun, a i ndalët. Nuk është rasti që Allah subhanahu wa ta'ala i ka thonë, Musajt a.s. shkot të Firauni dhe kujtojnë Allahun. La lohja të dhekera o jakhsha, ndoshtë dhe t'i bjerë në mentës, ndoshtë dhe të friksohët. Gjdoher njëriju duhet ta kujton Allahun subhanahu wa ta'ala. Kur ka arë Gjibrili të Merjemi a.s. në formën e njeriut, ka thonë audhu billah. Kërkojnë mbrojtje prej Allahut. Shikoni. Kërkojnë mbrojtje prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur ka arë, kur ka kërkuaj e gruaja prej Jusufit a.s. që të bën pun vej për të ligë të keqe, ka thonë me adhë Allah, kërkojnë mbrojtje të Allahut subhanahu wa ta'ala. E ne kur sprovohemi me sprova, a mbështetna dhe kërkojmë mbrojtje të Allahut subhanahu wa ta'ala, gjdoher njëriju duhet që kujtësh Allahun subhanu wa ta'ala. Inni e khafu Allah rabbel alemin. Unë kam frikë Allahun subhanu wa ta'ala. Unë kam frikë Allahun subhanu wa ta'ala. Gjdoher duhet që kujtëm njerëzive Allahun subhanu wa ta'ala. Pre kësaj, kuptojmë se njëriju mund të sprovohët o lezër. Mundet njëriju të devotëshëm dhe i mirë. Mundet edhe baba i mirë të sprovohët me vladin e ti. Si Ademi a.s. U ka sprovu me vlad e ti. U ka sprovu, mu që të sprovosh edhe pse je i mirë. Vjen sprova. Por ne duhet gjdoherë të jemi gjendje gatishmërie që ne të pritmi sprovat me durim
me sabër dhe me urtësi, nëse dojmë të ecmi para. Sa është para me nda, të ven lajmi babës dhe nonës, vlaj e ka vra vlaj. Ja Allah, para me ndo një shpas prove. Të vjen lajmi filoni e ka vra filonin për pare. Ja Allah. Të vjen lajmi filoni e ka përla me filonin për shkak 50 cm tokë. Ja Allah. Të vjen lajmi filoni për filon pëse ja ka thonë një fjalë i ka prej lidhjet farefisnore. Ja Allah. Para me ndoni qar fatkecije, qar musibeti jemi. Pse gjithë lindën o lazar prej zamrës të smund apo kjo smuje e cila e zurpon zemrën. Lusmi Allah subhanahu wa taala që Allah të na ruaj zemrat tona. Lusmi Allah subhanahu wa taala që Allah të pastron zemrat tona. Lusmi Allah subhanahu wa taala që Allah të largon prej shoqërisë tonë këtë smuje. Lusmi Allah subhanahu wa taala që Allah mos na bën prej tyre. Lusmi Allah subhanahu wa taala që Allah të na falë mëkatet tona. Lusmi Allah subhanahu wa taala që Allah të ndihmon muslimanët kudo që janë, kom t'ia forcon dhe me fitore sa më shpejt i gëzon. Ato të cilët kanë ndrujet Allahu shahida ti pranon. Ato të cilët janë me plagë Allahu sa më shpejt i shëron. Ato të cilët janë gjallë Allahu prej kurthave të kurthtarëve Allahu ti mbron. Lusmi Allah që Allah gjithve neve në xhennet al-firdaus na bashkon wa qimu salat.